He përshëndetje shqipe dhe mirë se të një video. Sot do luajmë Steal a Brainrot dhe thjesht nga që është mungesë telefonit dhe prandaj nuk kam internet, jam të dhoma. Thjesht këtë video e kam bërë sa për me tregu që jam rikthy dhe kjo është baza ime, kam ndryshuar në kënd atë pa dashje. Ma kanë marrë shokët, le të themi, dhe nuk e di. Nuk e doja bro dhe për se pra këto janë koti, bro, thjesht se i kam bërë kështu fix. Por, kjo janë këndi çfarë ka. Këtu që luajnë në PlayStation dhe shikojeni. Unë jam këtu PlayStation dhe thjesht këtë video bërë se për ta shikuar se çfarë gjërash kam dhe çfarë mund të bëj trade. Këtë të gjitha i bëj trade. Krepusi vendusi 8.5 milion, këtë se kam dhe shumë problem, mund t'jap dhe giveaway. Los Mobiles, Chiclatera, kam radioaktiv. Lasis, Los Nomos Patitos, Los Combo 100 milion, i Villadon 350 milion, 358 milion. Ai këtu pati dhe mbi të tjera 26 milion dhe Los Chicleteras 105 milion. A do të ta voni 3 qipa apo jo? Shkom një këtë se mos kemi fat. Dhe një sekund sa t'i marrë lekët këtu ke kjo. Dhe t'i tregoj pasaj fikse fikse kam lekë. Si që pa shikon të gjotë dhe zhurmë, besoj. Dhe këtu unë jam Max Rebirth. Ja një sekund. Litward. Ja shikoj. Për se hoqa. Jam 16 Rebirth. 1023 stila. Kam bërë dhe 864 trilion. Që i kam shqipe. Po për po glitch kjo Glorbo, thjesht se me. Glorbo frutto drillo. O, shqipe se. Dhe ndoshta mund blej dhe këtë. Fly Carpet. Edhe Black Hole Slap. E për se thash, mos të rri vetëm kështu. Dhe për ato që janë nuba, shqipe kam... Kurse ato që janë të fort, thjesht më bëj friends këtu. Ja ku është. Sekond. Të jam edhe ti janë King vis poshtë 10 kaq, shqipe. Dhe ato që nuk e luajnë, nuk janë të mirë ke loja, do bëj giveaway disa sekreta kur t'i marr në admin abuse, shqipe. Disa sekreta kështu, jo dhe i shtrenjta për mendimin tim, 4, 2 milion, 3 milion. Do ta marr një account aty sa për me lë sekrete. Okej, shqipe. Dhe ato që janë pro, thjesht ta shikojnë dhe një herë, ja një sekond. Se çfarë do të bëni trade. Dhe kush ka spaghetti mund t'i jap, për spaghetti mund t'i jap këtë. Los Chiclatera, edhe Los Combo për një spaghetti normal. Edhe po e patë në 260 milion varet sa e keni, jo jap ke pati. Po e patë 600, jo jap i vëllëdonin edhe ke pati. Kush do të rejë qipe, ju ja thash emrin, e keni pa dhe thjesht kishte një video shkurtër, sa me tregu se qa ka. Besoj se emrat e mia do t'ju pëlqejnë, sidomos i vëllëdonin edhe ke pati. Si vëllëdonin shqipe. Dhe mu më duhen dhe dy për Atlantis Base, Los Primos dhe Treldoni ose Orkaledoni e kam pas, por më vonë, shqipe. Edhe qili që më ka vjen, po qiti. Thjesht to çikolatet kush do trade, kam bro. Mund t'jep dhe live për ja 2 ditë. Thjesht komentoni juve, a do t'hy live edhe kush do trade, do hy live. Kush do, edhe kush nuk komenton, nuk po hy. Kjo shqipe, kaq ishte kjo video, mos harroni të bëni like, comment, subscribe dhe shihemi në video tjetër. Bye bye.